E, ja, kështu, ko, krizës, ka rezik do a vi puna, do duam të varim vetën s'do kemi litarore, t'ja dini vlerën litarit, edhe pse na është rënguar në qafë, është gjë e mirë se e ndjen, ti e ton. Jemi në ko krizë, jemi në ko pandemi, jemi pandemi në lam rapa, jemi në ko lufte, nga lufta vim në luft, shkojmë të tjetër fatë, shkërkojmë në brezi unë i shkredi, me armë në dorë, po blokadat, më imani më në blokadat, e, që mendoj për ato blokadat, të shkretët imperialistë që kanë vojtur për bukë, se po vuajmë ne sot, në blokatë që këtë vogër, do më thotë, as tre javë luft ka bërë Rusia atje, dhe ne po vdesim për bukë, morëm tas të mjellit. Imagino kur e vinde Amerika edhe Europa, ne me blokada që shkonin me vite, kushe ti si kanë gordur për bukë andi? Pikë e zesë. Nese, vazhdojmë me pjesën e luftës, popullë ka dhe një shprejt bukur, thotë, ashtu prifti, pagun fshati. Po bëhet lufta tje, janë aleatët tanë përfshirë në luftë, po jo me armë, po në luftë ekonomike, paguajmë ne të shkretët. Paguajmë ne po s'ka gjë. Nuk ka problem, do e shpjegoj pse. Ma nxirën qik ramën takime pensionistët, shikoni sa bukur ka folur. Takime pensionistët, në faturë, thotë, do të tregojnë shpimin real të energjisë. Dhe diferencë që paguam shteti. Pra, do bjen faturën e dritave, do thonë, shiko këtu, të shi. Në faturë, thotë, kaq lek, është bënë gjithë energjia që ti ke harxuar. Ne ta kemi subvencionuar kaq. Mua do mbëlqente që faturën e dritave të vinte shteti, edhe pjesën sa kemi paguar ne, edhe sa është abuzuar me ato lek. Po, që më duhet mua? Kupton, ne jemi pro-qeverisë. Dhe shikonin çik të pjesën këtu. Protesta turp kombëtar, thot. Vetëm Rusisë mund i pëlqejnë. Pra, Amerikës i bie që nuk i pëlqejnë që ne të çojmë për bukën tonë. Për çmimet që vajti nafta 265 lek, 268 vajti diku. No. Që vajti mjeli që ka kërcyer kacafiu, që ka kërcyer vaj kacafiu. Që ne të çojmë për të drejtat tona, vetëm Rusisë diktatoriale i pëlqejnë. Pjesës demokratike nuk i pëlqen që njerëzit të shohin për drejtat e tyre, në kohë lufte. Po trama. Edhe mund të jetë se ky i di. Ky është një djalë që vjen nga demokracia e bllokut. Kupton? Babai ka pasur antar të presidencës në kohën e komunizmit. Ta dini. Edhe ka firmosur vendime që merrte kuvendi popullor babai këtij. Dhe Rusisi bëhet qefi që ne protestojmë për bukë. Çfarë duhet bëjmë ne? Militar në fytyrë dhe këngë në gojë siç po ndodh në shesh. Vjen ai maluma këndon në shesh për t'i treguar Rusisë që ne pa bukë dorim, edhe bar do ham, jo në kuptimin që thotë Yuri Kim, të ham bar, neve të mbajmë saliu. Po do ham bar, nuk duam bukë fare, në tipin që minë sa duam, ne do këndojmë le të pëllëcasë Rusia. Ma në gjiri lejmë tjetër, do që velen. Do që velja thotë, puh, këte lufta ndë Yuria. Pra, sos lufta këte në Ukrajinë, po ka plasur Yuria gjithë botën. Pse? Sepse po jam ledhim Rusit. Ne po jam ledhim Rusit, por nga ana tjetër rrimi po e shtrogojmë ne. Ati gjeje. Ati gjeje që këtë është luftë është kjo. Ati gjeje që këtë është blokada është janë këto. Nuk e kuptoj. Pra, ne po i bëjmë blokada tyre duke agjeruar për vete. Nese, ndërkohë që ka dhe një problem tjetër. Kur ka luftë, ka spekulime. Kur ka spekulime, ka dhe masa lufte. Në ratë parë jerë, Rama thotë nemi luftë, po s'ka asilloj ligji për luftë, se po të shpallet gjëndje luftës, pas taj besojë manzirë që këj lajmi tjetër nuk do të ekzistonte, pa shtesën që u arestuan ose trektarët e ushqime rrisin të shmimet në çdo dy ditë. Rritja reflektuar në gjithë produktet e shportës. Produktet e shportës janë ato që janë përfukarin. Buka që është rritur, vaj, orizi, mjeli, sheqeri, gjitha këto e rritur. Dhe duke mos qenë gjëndje luftën e, Rama thotë dikton tregu. Këtë thot e dikton tregu. Dhe nga ana tjetër, ka dhe një besim të madh tek aleat ynë, partneri ynë, jo Amerika. Kemi tjetër aleat, tjetër partner, dhe kemi Serbin, vllahun ton, vllain ton Serbin, i cili na është gjendur ditët më të vështira, që nga Jugosllavia e Titos deri më sot. Ma nxirrën çik, pavarësisht se edhe mund na ketë vrarë pa dashje. Rama, kemi 20.000 ton grur të kontraktuara në Serbi. Leta tregoj se sa vlen Ballkani hapur për ata. Pa, është kjo luftë në farë mënyrë që nga dhe prove edhe për Serbin ore. Pse? 20.000 tonë grur ne kemi bo kontratë. Tani, Serbi do t'i rikon kontratës nuk do t'i rikon. E ka seriozisht Ballkani hapur apo se ka seriozisht? Pra, është edhe çështje nderi, çështje faqe, çështje fytyre. Kështu që kush të rrojë tash zonjë. Në qoftë se do na lejë Serbi pa bukë, e po ja zë do tregoj fytyrë të qelbur që ne nuk e shpresojmë,
Ne edhe pa buk dori, po do bëjmë edhe koncert kundër Serbit. Besoj do bëjmë edhe koncert kundër Serbit. Të lutem edhe një lajm tjetër nga sharrimi ekonomik, urdhë. Lufta në Ukrainë, Rama. Të përgatitemi për çdo skenar, pra edhe këtë që themu. Dhe për shkurtimet dramatike të energjisë dhe naftës. Balluku, gati plani kursimeve për qytetarë. Presion e di, Kristi është pak më i ri, edhe nuk e ka arritur për fatin e tij të keq. Kohën e tallonit. Talloni ishte një copë letër, një bilet që ti e merr, edhe shkon në avudet e vajguri, siç është rasti karburantit këtu. Te energjia nuk e kemi patur, po te energjia na thoshin është bllokat. Ja shesim jashtë të marrim gjëra tjera energjinë. Ndërsa këto te vajguri kemi patur tallona vajguri, do ishte au iu. Vërtet ne e përdorim pjesë vajgurit për djegur morrat, se qarkullonte morri i madh në Tiranë atë periudhë. E lynim kokën me vajgurin, lidhim me ishamin dhe ishtim gortë edhe mori dhe thëria. Po e përdorim edhe për të larë, ndisim skaldabajnë, kushim barë më të skaldabajnjat. Edhe natyrisht edhe për bukë. Po erdhi puna për bukë, pse jo të vendoset një talon edhe për bukën dhe kjo qeveri, e cila, Rama për shumë brezit talonit është, tash, duke patur dhe tatin, amtar për situimit Guvend Popullori, ka jetuar edhe në familje situatë dhe bisedat, si do e bëjmë popullu, si disgjedhim, dhe këj njeri besoj e ka zonjë Balluku që vjen po nga bloku, e njerës të tjerë që vjen po nga nomenklatura dhe bloku, që fund fare mjafton të pysin prindrit. Ti thonë, si bëheshin kohën tua kjo racionime dhe e tregojnë ata se si bëhet. Pra, plani më i keq ky është, se Shqipëria, o vlezër e motra, duke hyrë në një sistem globalist shumë herët, Shqipëria e hoqi brekët që në vitet 90, keni parasysh u dhanë ato fabrikat me letra me vlerë, u prish këte, u prish ande, nuk u mbollë më gjë, pse? Por jo, nuk ka rendiment kjo gjë, Shqipëria mbjell vetëm jonç për lopët, dhe duke mbjell vetëm jonç për lopët, e tek tuk ndonjë gjë, Shqipëria është e varur nga tregu ndërkombëtar. Nafta, edhe pse ne prodhojmë naftë, ikën, e gjitha. Produktet bujësorë në e gjë që prodhojmë në e brokoli në e eksport. E shqiptarë e rjeshe, vin lekët nga emigracioni, ose nga ndonjë punë që bëhet tu, dhe ata që janë administratë dje dhe se si vini, vin nga taksa tona, blenë gjëra në pazar, të gjitha made in Serbia, Greece, Turki, edhe jetojmë, neve në epokën globaliste. Por, si do qoftë, tash dhe njerë, nuk duhet të kemi panik, nuk duhet të kemi sikletin se do të vdesim për bukë, sepse në fund fare, vërtet mund tjetë ky plani më dramatik. Po plani më komik është ai që ne kemi jo pare të hame të pim, po ta marrim birën e botës këtë doni, më të bukur. Ma nxirr çik çan do sot Tiran, ma nxirr çik. Urdhoni, ja, hape çik. Hape Facebookun e Lalit, lutem. Dita e verës Maluma, 14 mars ora 20 qeshi, nën Tereza, vjen ky, jam Maluma baby. E ky Maluma që ka ardhur nga jashtë shtetit. Kupton, vjen për pamirësi, vjen të këndoj për Ukrainën. Më shesh, tar këto është shqiptarët që mos e marrin me stres shumë më të Ukrainën. Se kanë, ora çan nuk ka ndodhur, vajte në spital. Kishte miku im, ta mahati se kanë babin keq ta. Shkoi në spital kur e gjeke sallë operacionit këtë, ke dera duke rë kokës me grusha. E ka mbaroi. Jo mor ta kanë bombë gatimin në qytet duke hyrë. Po babe, ku ti gjon? Dori doktori duke qar. Ç'a ke? Tha. Shkoni bleni pagillot. Po për këtë qan, jo më qaj për Ukrainën, unë jo dieta s'kemi patur ndonjëherë tha. E qajnë të gjithë për Ukrainën, kupton? Dhe sjell pa gëzim në këtë ditë vere me lekët tona që të gëzojë shqiptari Ramës, të cilët i vjen turp në fakt, i vjen turp për ne që protestojmë, i vjen turp. E ka thënë, e ka deklaruar që i vjen turp. Nga ana tjetër, me që jemi tek po diskutojmë për varfërinë, kursimet e këtë gjë, jo vetëm ne, po edhe vllai jon në Kosovë Albin Kurti, ma nxirr pak shokun Albini, cili si që thot, Kurti, çmimet nuk i vendosim ne, kjo është kosto e mbrojtjes së lirisë. Pra, që ne të mbrojmë lirin ton, duhet të sharrojmë. Po, nga si sulmojmë, nuk e dim, është një luftë që asë e kemi njës ne, asë në përket ne, dhe Lolta Gjaxh ka tjetë të këshillën sigurimit, natyrisht edhe ne kemi hyrë në luftë, se drejtoj këshillën sigurimit Lolta Gjaxh ka kundër Rusisë, natyrisht edhe ne jemi në luftë. Po, këta të dësin të këtu kosto i paguaj kësa gjë, se ne kemi para orë edhe njërë, përse, mos ju kapi paniku, lezoni këto lajmet këshu, au, iu, poshtë, jo për skenari më keq, jo, skenari më i mirë që ne kemi para. Jo për këtu, jo për sot, bresa tarsëm, të lutem. E kemi thënë këtu në emision dhe jeni me memoria fatë shkurtër. Kristiano, tregoj pak shqiptarve që të kujtohet edhe njerëz se kuj, urdhë.
Kryeministri Rama publikon video, sateliti par shqiptar në hapësirë në muajin Mars. Jemi në kërthisë të Mars, e dita verës. Bile ta kishte lëshuar sot, do të ishte një sinjal i mirë edhe për Rusin. Po edhe për popullin për të kuptuar, nuk ka nevojë për panik. Ne kemi lek t'i hedhim në hapësirë, jo për juve që t'ani të pini. Po jo një orë, ka tjetër Cristiano Manzilçik, se mos kujtoj këtë një sat, jo, Edi Rama, vitin tjetër se kjo është vjet. Do të çojmë në hapësirë satelit Albania 1 dhe Albania 2. Pra, ne nuk është se kërcënojmi nga fugaralliku. Ja, ne kemi pare t'i jedhim brapsirë, po t'i jedhim në qjellë. Ne kemi pare t'bje malumë këtu. Të bëjmë gare me makina në ditën e verës. Qa diskutonim, Shqipëria ku diskuton varfrin? A, bota diskuton varfrin. Shikoni që përndodhë nazi, ma kalojnë qik. Ata tjetër me dalë sankcionet ndaj Moskës, godasin familjet e varfra nazin qëndrore. 70% e tyre mbijetojnë me të ardhurat e emigrantëve në Rusi. Pra, si të shkojmë ne në Francë, në Gjermani, ata nazistë qendrorë shkojnë në Rusi, se për ata Amerika ajo është Rusia. Duke qenë se Shqipëria ka vënë sanksione në Rusisë, të cilat i paguon Shqipëria dhe fugaralliku shqiptar, çfarë ndodh? Ndodh që ata po vuajnë për bukën e gojës, se natyrisht do gjunjëzohen. Do vi moment që do gjunjëzohen. Po a duhet t'i uli Shqipëria çmimet? Kjo është pyetja 1 milionshe, apo bëj kështu se a duhet Shqipëria të ulë çmimet? A duhet Shqipëria të ulë çmimin e naftës? A duhet Shqipëria? Jo, thot. Nuk ulim çmimet e naftës për ata që duan të furnizojnë X5-at dhe një prej cilëve është Cristiano Ciannari, le ta themi, për të bllokuar rrugët dhe për ata që protestojnë me iPhone në kohë lufte. Na Cristiano s'ka iPhone. Po të kishte dhe iPhone ishte për statusin. Me thon drejtën. Në vërtetë kjo është. Në Shqipëri o vëllezër e ka thënë shumë herë, jo vetëm një ministër, jo vetëm një kryeministër. Po këtu dalin blejn bukë, po un kam një nga ata që mbledh kanoçe në lagje, po. E tmerrshme. Ai katër kalamajka, katër kalamajka, më kupton, janë arritur e nuk e dëgjojnë, ai mbaron punë, lodhet, merr X5-ën e vet, shkon blen bukë. E qoftë rakia, shkon i pirë. Atë po ik më them kom, ik me biçikletë. Jo, ato kam Tracker League-un tim, se shqiptarët kanë Tracker League, gjithë me X5-a, po iPhone-a. Po shqiptarët faktikisht kështu është, kanë port mëdhe, me lek shumë, me makina shumë. Edhe prandaj ky shkëndi s'ka faj thot. Protestoj me iPhone ko lufte. U kisha një Samsung, kisha, po vajta mora një Nokia nga ata të vjetër, se më vinte turp nga vetja. Pa ti bëhet lufta shumë me telefon të mirë. Mora një Nokia të vjetër nga ato. Nuk e di, fshirë dhe marka se që ishte. Nokia, thoshte, nuk më e mund se ishte. X5-ën e Oqa. E Oqa X5-ën mora një Porsche, ishte edhe më i vogël e nuk bie sy. Edhe prandaj ky shkëndi nuk ka faj se ne masivisht duke patur makina të shtrejta edhe harxojmë shumë naftë. Kupton, nuk jemi si popujt e tjerë. Jo, nuk jemi si amerikanët. Që kursejn me makina të vogla amerikane, me Fiat-a, me kështu. Jo, valla, kena X5-a e lartë. X6, X7, Q1, Q10. Q10 në kuptimin Q10. Edhe harxojmë shumë. Me thënë drejtën, ha? E celularët i donit të fundit shqiptar, këtu nuk ka faj shkreti. Nuk duhet abuzoni këtë kërë lufte. Iqin i makinat e shtrejnë, ju lutem, ju kam shpirt, makinat tipi fundit gjithë shqiptarët, i gjenë në 4 randë e Shqipëris. Apo jo, shqiptarët dashur. Edhe njëri për shumë kishe bërë, diqë kishe bërë protest? Në nëzirë, urdo. Merolex në protest, Alban Rexha thyen orën, false, live dhe u drejtoj deputetve. Po ju do t'i thyen një orët, e thyen Rama. Na, e nëzirë Rama e thyen e bënd cop-cop, jo Rolex falso. Të vërtet, le që s'thyen njërë këto, se janë orët mira. Po e thyen e vët e rulli i 10 tëmën, pse? Po punë e madhe, i vjen tjetra, më e mirë. Dërsa, kype Rolex falso. Pse e ka bënë atë? Sa vajza ka marrë qap me atë Rolexin? Më kupton sa popull e keq jemi ne? E thot ai pastaj i shkreti. Ne edhe X5-ën që ke mund ta kesh fals. Apo jo. Ja. Ndërkohë që kryeministri jon, ktheve te kryeministri, është njëri i vuajtur, se u thoni pse i egodisti, pse jo, ai na i di hallën, sa i vjen nga mjerimi për vete. Me tasë makarona ka jetuar, jo, keni parasysh fotot e Ramës me tasën e makaronës. Pa shtëpi, pa gjë rrugëve, poshurës ka pas fjetur. Ose them unë, thot vetë, ka dhënë intervistë, ma nxirë çik Edi Ramën. Urdo, Edi Rama tregon jetën e vështirë. Kam jetuar me qira, unë s'kam pasur as shtëpi, e ka llafin, jo për kështu. Me shtëpim ka bërë grua e Linda. Edhe unë, o miq, kam cakoqë, edhe unë jam ndarë dhe kam kërkuar një grua me shtëpi e me kështu. Kanë mbaruar, kanë marrë gjithë politikanët.
Edhe, pra, nëse kthem dhe dua të them që ky njeriu i mirë e njeh mirimin. Ka jetuar me makarona, ka jetuar si thosht Rama me ky nano me thojt paprer. Ka jetuar si mos më kishte. Ky e di. Ky nuk ka luks. Ju e dini që Rama s'ka makinë. S'ka Rama. Ka makinë e kryeministrisë që vjen e merr. Rama s'ka as patent. Megjithëse ju i dha timonin, t'i japi vetëm. Edhe bravo ju qofur besimin që keni. Pra, ky njeriu që s'ka një makinë për vete, jo se s'ka mundësi të marrë një kredi. Duke punuar, se punon nga mëngjesin darkeve, djeshtë e balë, dhe shtyje për disa vjetë makinë. Po nuk ka se do të kursejo, vlezër. Që që, se thonë, bark thati nuk ja di bark... Jo, që bje? Jo, në fakt, në kode sotme, se thonë gjithë pse ke barku në madhë. Ore, s'pa di një halin. Ne, se për parë ka qenë bark madhë, se ja di bark thatit. E ky shkreti është një fukara. Tjetër gjë se mund të ketë një makinë të mirë, po që është zyrtare, dhe iki ky nga kryeministër, pas 20 vjetësh, ajo makina ty do jetë, ose do jetë një tjetër. Se u diskutua njëherë për makinë këy. Ky që thotë shqiptarëve mos shkoni me X5-a, ja urdhë. Makina super luksoze e Ramës, kryeministria, është marrë me qira, thotë, se Lincoln-i ishte vjetruar, nuk është i blinduar. Pra, vërtet mund të jetë makina e shtrenjtë, po s'është e tij, është e shtetit shqiptar. Dhe ajo makinë lëviz një kokë të madhe që drejton shtetin shqiptar dhe jo vetëm. Edhe Këshillin e Sigurimit të OKB-s me Olta Gjaçkën. Ora ti ken makinat. Se problemi, një gjëndo shta po diskutojmë të shqipë, me që jemi të këto X5-at e këto gjërat, mos valë kryeministri e kanë keq informuar, jo sa i nuk i di gjërat mira, e di shkëllqyshëm, po ka njërë se kanë keq informuar se makina të shtrejnë, këto X5-a, teorikisht nuk duhet ketë, se në qëfë se kujtohet para një 2 vjetësh, mbaj mund të sa po fillon dhe pandemia, dilte e vajza me syze, ajo e ofëllës, ju kujtohet, edhe u bën një operacion, më nxirr çiku, bën një operacion i madh atëherë, anë mbashi, urdhë, po zbloqën gjithë vendin, 37,000 luksoze të sekuestruara. Pronarët do të justifikojnë mjetet 40 deri 250,000 euro. Pra, filloi një operacion kundër makinave të shtrenjta, ku hyn edhe X5-a. Më nxirr tjetrën, se nuk ishte një lajm e dy, po vazhdojmë seri pa, urdhë. Aksioni policisë, rreth 100 makina kyçën për verifikim. Pra, o Sali Efendi, thaj të kaj filmi, pa shikoset kanë gënjyrë, thaj, në merë në qafë shatin, sepse me X5-a, ndoshta nuk vend të marim buk njerësit, dhe nuk është ata me X5-a dalin blokojnë rrugën. Dalin ata që janë me 5X-a, të cilët nuk kanë as brek, me zi presin pensionin, dhe shofin që X-i bëhet 2X, 3X, 4X, të buka, të vaj, të karburanti, e këshu me ratë, dhe i shtërngohet qylitari në fyt dhe shtrëngohet aq shumë sa ça nuk bën shqiptari shkret. Se paçi një lajm për shkakun që në fillim u irritova, pastaj më erdhi keq për xhiu, ma nxirën çik. Çiç bën te biri botës? Vizte vazo bronzi në varrezat e Durrësit tot. Vazo bronzi se shqiptarët i bëjnë varret, i bëjnë kështu si sikur ai i shkreti brenda do dhe sauna. S'merr vesh gjëra, mos i bëni kaq gjëra. Nëse kanë bërë poçe vazo, edhe ky merr dhe i shet për bukë. Tjetër gjë që ka futur shpirtin gjuna ka vjedhur varret, po për buk ky bronzi kësaj. Se nuk është se hahet, merret, shitet, këmbehet edhe bëhet. Këta që kanë gjelur në Shqipëri, se ka dhe tjerë që nuk kanë fare në Shqipëri. Ma trego pak me luftën, do se Shqipëria u bë kohën në luftë. Shqipëria ka që kur kanë hyrë komunistët në 45-ën e këtej, rritën kërkesat për azil, thotë Shqipëria e dyta pas Sirianëve. Sirianët kanë një luftë nga 2011-a, ne jemi të dytët mbas tyre. Kështu që një pjesë e mirë e jona e kanë zgjidhur hallin. E kanë zgjidhur kështu. Pjesa tjetër vjet vazo në përvare, del në për protesta. Ka dhe nga ata që dalin me X5, shkojnë blen bukën. Këtyre po, këtyre au i çmimin Rama. Tjetër gjë se e paguan edhe ju tjerët. Nëse për këtë ditë vere, Armir Shkurt i Cristiano Xhanari, Ujla e Thiza ju urojnë mbarësi e shëndet. Zoti ju uroj sa më lehtësim luftën, natën e mirë në misionet e tjera.